Tabel ndarja është e tillë. Pra kemi një shengishti të skanuar dy herë në 50 qendra votime. Pra në 50 qendra votimi ka ndodhur kjo dukuri. Të skanuar 3 herë në 4 qendra votime dhe kështu me radhë materiali cili do t'ju vjet në dispozicion. Ajo që vlen për të teksuar parë nga pikpamja krahasimore e zgjedhjeve të vjetshme parlamentare dhe zgjedhjet e 6 marsit, duhet thënë që qëllimi për cilin teknologjia u kërkua dhe u implementua, mund ta themi me gojën plot që e ka përmbushur, pra qëllimi është përmbushur më së miri, sepse nëse vjet në zgjedhjet e vjetshme vumë re një rast, një sasi rastesh, pra 1009 raste të dyshuara, në zgjedhjet e 6 marsit, por kuptohet në raport i numri i votuesve me rastet e dyshuara, është 3 herë më pak. Pra, do të thotë që një nga qëllimet e teknologjisë, ai i po themi i të shërbyerit si një instrument frenus, pra paraprakisht të frenoj zgjedhjen për të tentuar të votoj dy herë apo votimin familjar e kështu me radhë. Ky instrument, pra ose ky qëllimi i frenus është u pa më së mirë në zgjedhjet e 6 marsit, që është përmbushur fal përdorimit të kësaj teknologjie. Po, faleminderit Lalba. Atëre, sikur se tham, do të prezantojmë disa të dhëna statistikore të lidhur me pjesëmarrjen në votimet e datës 6 mars, po ashtu dhe në votimet e datës 25 prill të vitit kaluar. Të dhënat janë të tilla të cilat përfitojnë, ka qenë mund të përfitojnë thjesht dhe vetëm për shkak të aplikimit të sistemit elektronik të identifikimit dhe të pajisjes së identifikimit elektronik. Ne kemi prezantuar disa prej këtyre të dhënave, por sistemi mund të gjeneroj kombinime të ndryshme të dhënave. Dhe gjithë se cili prej jush, po edhe të tjertë interesuar shoqëri civile, parti politike, ka tashmë mundësinë që t'i kërkoj Komisionit Qendror të zgjedhjeve informacione të ndryshme mbi pjesëmarrjen. Atëre shumë shkurt, po kalojmë në bërjen publike të disa informacione që lidhen me zgjedhjet e 6 marsit 2022, sikurse tashmë dini përqindjen në përqindja e pjesëmarrjes në këto zgjedhje ka qenë tek rreth 30%, në rreth 197.000 votues nga rreth 648.000 zgjedhës të regjistruar në listën e zgjedhësve. Po, kjo është përqindja e pjesëmarrjes në zgjedhje sipas grup moshave. Dhe shikojmë që grup mosha 18 deri 24 vjeç përbën 10% të numrit total të votuesve. Numri më të madh të votuesve, pra 21%, e ka grup mosha 55 deri në 64 vjeç. Pastaj është grup mosha 45-54 vjeç që ka 18% të totalit të votuesve. Mosha 25 deri në 34%, 17%, dhe mosha mbi 65 vjeç është tek 19%. Grafiku më poshtë tregon pjesëmarrjen e moshave sipas fashave orare dhe këtu shikohet që në orën 10 të datës 6 mars, piku i pjesëmarrjes është arritur nga votuesit me moshë mbi 65 vjeç. Përgjithsisht votuesit me moshë fashën e moshës 18 deri 24 vjeç kanë një kurb të ulët.
nuk është se ka një pik, po përgjithsisht ka një trend normal gjatë gjithë ditës. Tek slajdi tjetër kemi pjesëmarrjen e moshave sipas fashave orare, po të ndarë ndërmjet votuesve meshkuj dhe femër. Këtu vërejt që mosha mbi 65 vjeç, kategoria meshkuj, ka pjesëmarrjen më të lartë në orën 10, dhe nuk e ka këtë kategoria e votuesve femër. Në orën 10, që është ora e pikut, për kategorinë femra ju përket moshës 45 deri në 55 deri në 64 vjeç. Kemi të dhënat sipas gjinisë tek slajdi tjetër. Kemi të dhënat për pjesëmarrjen meshkuj femra po sipas moshës. Përgjithsisht përqindjen më të madhe e zë kategoria e votuesve meshkuj, vetëm në një rast tek votuesit e moshës 45 deri në 54 vjeç predominojnë votuesit femra. Slajdi i fundit ka të bëjë me votuesit për herë të parë, 18 vjeçar ose si pas rastit mund të jenë 19-20 vjeç, sepse votojnë për herë të parë. Dhe vetëm në bashkinë e Vorës, pjesëmarrja e votuesve mbi 18 vjeç është më e lartë, pra ndër votuesit potencial mbi 18 vjeç, 49% e tyre kanë marrë pjesë në Vorë. Më pak kanë marrë pjesë në Rrogozhin, pra votuesit mbi 18 vjeç, nga totali i zgjedhësve në listën e zgjedhësve në moshën 18 vjeç, pra ata që votojnë për herë parë, është më i ulët, është 26%. Këto ishin për zgjedhjet e 6 marsit 2022, për zgjedhjet 25 prillit, përqindjen po tashmë e kemi bërë publike dhe më herët. Nga 3.6 milion zgjedhës kanë votuar rreth 1.6 milion. Paka shumë është njëti trend në fakt, në zgjedhjet e 6 marsit, me ato të zgjedhjet 25 prillit të vitit kaluar, përsa i përket përqindjes së pjesëmarrësve dhe të ndarë si pas fashave orare, duket që votuesit 18-24 vjeç përbëjnë pjesën më të ulët të përqindjes në pjesëmarrje. 20% është pjesëmarrja e votuesve me moshë mbi 65 vjeç, po kaq është edhe për votuesit 55 deri në 64 vjeç. Dhe pastaj me radhë, votuesit 25 deri në 34 vjeç përbëjnë 17% të pjesëmarrjes, ata të fashës të moshës 35